Tani. Me njeriu që keni më këmbur për 9 vite me radhë, keni folur kohët e fundit për Toyota Auris, keni folur për 21 janare histori të tilla. A keni bërë veprën penale të moskazimi krimit për sa kohë? Ja. Ju i keni mbajtur këto sekrete të fshehura? S'kam mbajt, së pari nuk kam mbajt asnjë sekret të shprehur. Ju lutem. Jo, jo, s'është ashtu, do flasun po. Unë nuk kam mbajt asnjë sekret. Dhe për sa i përket Toyota Yaris, në djenin time, Prokuria Shqiptare ka hapur një çështje. Në djenin time, Lulzim Basha ka bërë deponimin. Pse i mbyll Engjëlla Gaçi, unë prokuror nuk bëhem. Por unë Lulzim Bashi kam thënë që ti ke prish hetimin. Ti ke je bër tani jo jo, të lutem, unë nuk ndjek hetimet. Por unë di që ai është thirrën hetim. Dhe unë kam kam dëshmuar publikisht se çfarë kam thënë atij. Drejtësia belge po e ndjek dhe unë kam besim se do i shkohet deri në fund. Për sa i përket pyetjes tjetër, unë s'kam refuzuar kur asnjë lloj hetimi dhe unë ftoj Departamentin e Shtetit, ftoj çdo qeveri, ftoj çdo individ të paraqes çdo fakt, dokument, provë që ka kundër Sali Berishës, por ju siguroj se sikundër deri sot edhe 100 vjet të tjera do mbeten duar bosh.